fucking Boeing. Mendoni se ndonjëherë do i vi dita si kundër jedhi Paul Ruddit që e çiran të shpallet The Sexiest Man Alive? Nuk besoj. Nuk e besoni? Nuk besoj. Po pse? Çka ke? Po se merr me amerikanët më shumë se sa me anglezët. Do fokusi gjithmonë te amerikanët. Ky është gjithmonë fokusi te amerikanët. Ecim përpara dhe shkojmë tek Izraeli, të cilin e kemi përzgjedhur si destinacion të ditës së sotme. Dhe kush më mirë se sa të ftuarit tanë ata të cilët jetojnë çdo ditë mund na flasin për një vend të tillë. Patjetër. E ftuara e radhës. Aha. Ka një karierë gjatë. Okej. Ajo quhen veten si një technical communicator. Ajo që mua personalisht më bën përshtypje është roli ku aktualisht është ende duke punuar në një nga kompanitë më të mëdha të teknologjisë në botë që quhet Nvidia. Nvidia. Okay. Nvidia, që është një kompani e cila merret me software dhe me hardware. Na rregullon grafikat e lojrave në PC. Faleminderit. Faleminderit. Për shkak. Dhe, me sa duket, Daniela Chili, që është e ftuara e ditës së sotme, merret me të gjithë dokumentimin e këtyre softuerve dhe të gjitha edhe e firmware-ve në këtë rast, dhe të gjitha ato readmes që lexojmë ne, që duhet të lexosh përpara se instalosh të programin apo përpara se të përdorosh të produktin. Me sa duket, Daniela është përgjegjëse pikërisht për të punë. Çfarë ajo ka shkruar ato që duhet të lexojmë? Jo, ato që të mësojnë si mos të djegësh kompjuterin. Okay, ato që ai accept, domethënë. Ato që ne i bëjmë accept. Ashtu. Kështu që ftojmë në një lidhje direkte Danielën. Përshëndetje Daniela, mirëmëngjes. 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 Uroj të mos kem qenë i gabuar në atë që mundova ta përshkruaj në fjalë të thjeshta të pozicionit tënd të punës për Nvidia, por un shoh që në CV-n tënd ke goxha kompani, të cilat nuk e diskutoj që janë të mëdha, gjigante, por un nuk e kisha idenë dhe përveç Nvidias nuk më bën mua personalisht të njohja asgjë tjetër. Kështu që na e përshkruaj ti ndoshta më mirë atë përshkrimin e punës tënde dhe se çfarë marrëdhënie ke ti me teknologjinë. Un fakt fillova tek kjo puna që kam si redaktor, nuk e di si thot, shift cold fare, një shoqja ime donte ndihmë, ta hajde fillo, tash hajde fillo, un jam mësuese angleze. Okej. Kështu që un kështu pas një lloje experience. Lidhje pas një gjë experience, ajo donte ndihmë, tash hajde po të ndihmoj, fillova kështu edhe kam pothuajse 20 vjet që punoj në këtë profesion. Tani e bër super profesionist në mëmëndje. Në fush normalisht. Jo, okay. Daniela, sa vite u bën që je larguar nga Shqipëria? Kam 30 vjet. 30 vite. E mban mend atë momentin e parë e para cili ishte motivi i lëvizjes? Mamin e kam izraelite, hebreje. Okay. Në 91-shin momentin që u hapën kufijt, ne kishim mundësi të vinim në Izrael dhe erdhëm gjithë familjarë. Fantastike. Dhe e mban mend besoj atë momentin e parë të largimit nga Shqipëria në Izrael. Çfarë të bëri më shumë përshtypje? Wow. Dënia e familjes së babin se kam izraelit, që unë akoma kam familje në Shqipëri. Një pjesë e familjes në Shqipëri, një pjesë unis për Izrael, dëshimi me Shqipërisë dhe Izraelit, o Italisë, që më parë ndaluam në Itali për një javë, dhe të bëshin gati çdo gjë. Kështu që ndryshimet, të vjen nga Shqipëria, shkon në një botë tjetër që komplet ndryshe, sidomos në vitet 90, kur të neve sa fora komunizmi, kurse këtu ishte free as hell, Po, e vërtet. Ti e di e gjuhën për pare se të shkoje në Izrael, apo e mësove kur shkove aty? Absolutisht, jo. Mësuam kur gjdo hebrej që vjen në Izrael e si puna jonë, ka kalon kurse në shkollë ose në qëndra që vinë të banojnë emigrantët, është kurse për një 6 muaj diçka e tillë. Ne si kalamaj e kapën gjuhën vetë kuptohet më shpejt. Po patjetër, 6 muaj e mësoni gjuhën? Si fëmijë po, besoj po. Po fëmijët e vegjël e kapin, sidomos momentin që dhe ti e kombinon me shkollës edhe kursit, që nuk është problem, duhet fillon të flasë. Na bravo. Një 6 muajorsh është i ofruar edhe nga shteti në rast pasaj, nëse ti ke nevojë për më shumë, sigurisht që do merresh me atë punë dhe do të studiosh. Vetë kuptohet, ti vazhdonë ta flasësh gjuhën e të mësosh duke punuar është dhe më ndryshe, kështu që ka të gjua. Po fillimi merr. Në cilin qytet je duke jetuar aktualisht Daniela?
Un banoj në një qytet që quhet Hadera, është një gjysmë orë nga Tel Aviv. Okej, që është mes Haifës dhe Tel Avivit, kështu që kam afër këtë dhe afër këtë. Ke lëvizur shumë nëpër Izrael apo aty e kishit njerëzit dhe aty shkuat që në fillim edhe nuk keni lëvizur më? Në fakt kur erdhëm në Izrael ishim në veri të Izraelit, në një qytet që quhet Karmiel, pothuajse shumica e izraelitëve u qëndruan në veri të Izraelit dhe pastaj me mamën e filloi punën këthe nga zona ku jam unë tash, edhe kaluam me këto. Kalimi i vendeve të shtëpisë zakonisht është me kalimin e punërave, kështu që normalisht. Daniela, jam kurioze se ti njeh të dy popujt tashmë, edhe shqiptarët edhe izraelitët. Nëse i krahasojmë, çfarë diferenca shkan dhe çfarë të përbashkëta shkan? Qoftë edhe në mënyrë jetese, edhe në mënyrë të menduarit. Të përbashkëta në mendimin tim janë se të dy popujt janë shumë të ngrohtë. Domethënë janë mirëpritës. Familjar. Ne kemi të gjithë bashkë të dy palët, edhe këtu janë shumë familjar dhe shumë hapin derën, ndihmojnë shumë shqiptarët po e poshtë. Shqep për herë të vishë në Shqipëri edhe të ndihesh atë ngrohtësinë që kanë shqiptarët. Ndryshe, ndoshta nuk janë më të thjeshtë në mënyrën mendimit, nuk e vrasin kokën kaj shumë se çfarë ndodh për... Ti e personi ti bën se çfarë do vetë, nuk ja vëre se çfarë mendon një person tjetër për ty kaj shumë. Kushtë në Shqipëri e vuare që është shumë e rëndësishme se si të shikojnë njerëzit. Aha. Se çfarë ka veshur ai, se çfarë ka bërë ai, se çfarë punë bën ajo. Është diferente, patjetër. Tjetër kulturë. Flasim për Izraelin si një vend ku njeriu zhvillon përditshmërinë e vet. Si ta përshkruaje ti Izraelin, Daniela? Një vend i cili, me ato që ne mund të lexojmë dhe mund të studiojmë, është me goxha prosperitet, me goxha resurse dhe me goxha mundësi që i jep njerëzve. Kjo të paktën në letra nga ajo që shohim ne. Ti vet si e sheh? Absolutisht. Është një vend që ka kaq shumë mundësi për çdo njeri, nga më i pasurit e më i varfërit, kuptohet, e gjithë cili me mundësi që mund të ketë vetë. E fillon shkollën në të njëjtën level, edhe pastaj ti e ke në dorë të qiton, you know, të arrish aty se ku ke dëshirë. Absolutisht. Mundësit janë gjitha për gjithë, ti e ke dorë bërë çfarë të duash, vetë kuptohet. A ka shumë shqiptar në Izrael, Daniela? Ke njohur shqiptar të tjerë, të ka qelluar ose mblidheni bashkë apo nuk e di? Well, nuk e di nëse dini, por në Izrael mund të vinë vetëm ato që janë izraeli. Domthonë Izraeli nuk ka imigrantë që nuk janë izraeli. Kështu që nëse erdhe këtu, jep sidomos, kështu që domethënë do të kesh një lidhje. Absolutisht. Izrael nuk merr emigrant. I vetmi case që kam diun që kanë marrë emigrant që janë izraeli, ka qenë kur ka qenë lufta me Kosovën, ato morën kosovarët këtu e i lejuan të vinë kështu që neve komuniteti izraelit ka një 400-500 vete edhe gjithë njohin gjithë se jemi një familje e madhe pak a shumë. Kështu që po i njohim gjithë e mblidhemi për dasma, për ditëlindje, për festa. Nuk e di këtë që duhet të kesh patjetër një lidhje me Izraelin që të jetosh dhe të jesh kjo është që të jesh rezident, pra nëse ti ke dëshirë të jetosh aty duhet të kesh patjetër një lidhje. Po, nuk mjafton domethënë të vish të studiosh edhe pastaj të krijosh një karrierë, jo. Mund të vish studiosh trisë sa ke lejen e qëndrimit, po jo të banosh. Okej, e kuptova. Të pyesim edhe për aspektin turistik. Lexojmë kaq shumë lokacione turistike për të gjithë Izraelin, po në fakt kush më mirë se sa ty që e ke jetuar për gjithë këto vite, mund të na thotë cilat janë destinacionet më interesante për të vizituar në Izrael? Wow, ka kaj shumë, ku të fillojmë? Ndoshta, na i ndaj shumë e qytete. Fillojmë për mendimin tim nga më e rëndësishme që ka, jo se banoj në Izrael, jo se jam izraelite, po Jeruzalemi. A must. Një nga vendet për mendimin tim nga edhe historike shumë e bukur, edhe si qytet vetë. Kështu që absolutisht Jeruzalem, basi Jeruzalemit për ndimin tim Tel Avivit vetë kuptohet gjithë të rinjë, party time, është komplet ndryshe, në qofte Izrael, në qofte Jeruzalemi është më historik, Tel Avivit është më i ri, më
më modern, Jafo, që është ngjitur me Izrael, me Tel Aviv, in fact, që fa më pëlqen mua në Jafo, që është qytet që banojnë bashke dhe Izraelitë dhe Arabë. Mm-hmm. Që është një kombinim shumë i lezeqëm. Zakonisht ka ndarje absolute mes qyteteve Izraelite dhe edhe Arabe, kurse Jafo i banojnë të dy bashkë. Mm-hmm. Që është really nice. Deti vdekur, vetë kuptohet. Me pa tjetër. I majkulli, shkohet në për uj. Në shkohet në uj, po. E, së mbi uj. Haifa, Akko, në veri, qytet, veriu komplet Golani, pjesët me maleve, ose ka male, Izraeli ka më pak male se Shqipëria, po male, ato që kemë. Por janë, ato që janë ekzistojnë. Ato që janë, të paktën. Ato që janë, të mirë, Daniela, ne do duhet të të përshëndesim dhe do të takohemi tani kur të vish në Shqipëri me shumë mundësi. Shumë faleminderit që ishe me ne. Shumë faleminderit juve. Ishte shumë faleminderit. Faleminderit, ditë të mirë, mirëfaqshim. Shkëputemi nga Daniela me pak fare muzike, do të rikthehemi super shpejt me destinacione të tjera për të vizituar, për të studiuar për Izraelin, do të kemi të ftuar të tjerë të cilët do na flasin për Izraelin, do të kemi gjëra për të diskutuar, aktualitet dhe shumë gjëra të tjera. Muzikë e rikthehemi, mos u largoni, qëndroni aty. Devotion.